kohë dhe medjave që të largohen. Ju faleminderit shumë. Republika e Kosovës e ndërtuar mbi vlerat e Këshillit të Evropës dhe me kushtetutë të cila përfshin instrumentet më të rëndësishme për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, si dhe drejtave të komuniteteve pakic natyrshëm e ka vendin në këtë organizat. Antarësimi në Këshillin e Evropës mundëson qasjen në Gjykatën Evropiane për drejtet e njerëzit dhe mekanizmat tjerë mbrojtës të Këshillit të Evropës. Kjo forcon edhe më shumë mbrojtjen e drejtave të qytetarëve ton pa dallim etnie. Qeverisja e mirë e progresit demokratik, vlerësuar nga raportet e shumë të ndërkombëtare, sidomos në sundimin e ligjit, i ka hapë rrugë procesit të antarësimit tonë në këtë organizatë. Pra Republika e Kosovës ka plotësuar edhe kërkesat ligjore edhe standardet demokratike për të bërë antare e Këshillit të Evropës. Pas një pune intenzive, me 24 prill të këti viti, pra 2023, Komiteti Ministrave i Këshillit të Evropës vendosi në favor të aplikimit të Republikës Kosovës, duke përmbyllur kështu me sukses fazën e parë në proces të antarësimit. Qeveria e Republikës Kosovës do të bashkëpunojë ngushtë me Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës për gjatë tërë procesit të vlerësimit dhe kam besim se ky grup koordinues ndër institucional në udhëheqjen e zëvendës ministrit Ahmeti do të punojë me përkushtim në funksion të mbarvojtjes së vizitave faktmbledhëse, si dhe në adresimin e të gjeturave dhe rekomandimeve nga raportuesit. Tani që ka kaluar faza e parë, gjithçka do të varet nga bashkërendimi i mirë i këtij grupi. Prandaj uroj që në institucionet të cilat i përfaqësoni, të luftoni në emër të Republikës Kosovës që proceset të cilat varen nga institucionet tuaja të ecin sa më shpejt, sepse nga bashkërendimi juaj do të varet edhe ritmi me cilin ne do të antarësohemi në Këshillin e Evropës sa më shpejt. Si vendi më demokratik në rajon, si një vend i cili është shembull në përfaqësimin e vlerave të cilat janë baza mbi cilën është krijuar Këshilli i Evropës, mendojmë që Kosova çdo dje do të ishte antarësuar në Këshillin e Evropës, madje shumë vite më parë. Prandaj çdo ditë që u humbasim për shkak një bashkërendimi jo të mirë, është një ditë e humbur që nuk do duhet të ndodhte.